Partia Demokratike ka denoncuar këtë të mërkur faktin e lirimit të Durim Keçit, i njohur si i Forti Shijakut, dhe që ishte arrestuar në shtator të vitit të kaluar për llogari të drejtësisë italiane. Në një komunikim me media, deputeti Ali Bea i tha se kryetari Basha e kishte paralajmëruar lirimin e Keçit, sepse sipas Partisë Demokratike ai kishte mik kryeministrin Rama. Qëndëtor, Lulzim Basha bëri të njohur ekzistencën e tabulateve telefonike të Edi Ramës me Durim Keçin, të cilit i garantoi mos ekstradimin. Dhe kështu ndodhi. Reforma në drejtësi u përdor për të çliruar nga drejtësia kriminalët si Keçi dhe të tjerë të fuqishëm që kërkohen për ekstradim në Itali. Burimet Ora News bëjnë me dje se Durim Keçi është liruar nga qelitë e paraburgimit të Durrësit pak ditë më parë, ku qëndronte në pritje për ekstradim. Ai rezultoni dënuar me 9 vite burg me akuzën e trafikut të drogës dhe prostitucionit. Në dosjen e Keçit mungon garancia, çka është bërë shkak për mos ekstradimin e tij. Italia duhet të sillte garanci për ridënim nga e para të Durim Keçit. Sipas kodit të ri penal, çdo i dënuar në mungesë duhet të rigjykohet. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e paralajmëroi në muajin tetor se Durim Keçi do t'i shpëtonte drejtësisë.